Пять. Крыс. Утронов. Скаки. О, баби. Скаки. О, баби. Ха. Скайомуне. Ти ем. Псе. Псе подуме дит, айом джакувар, айом дреницак. Чкакон, советики е. Nizete jo. Mas nizete ni vjeti po t'intereson qka ja je gjakovara drenicaka. Po po m'intereson se mamin gjakove se te pe i drenicës po du mu përca këtu. Qka ka lidhje? Ka lidhje se po du me ble një biciklet. Qka ka lidhje bicikleta me këtu? Ka lidhje se në qëfëse jëm gjakovar e mashtraj, në qëfëse jëm drenicak, ja marrë me zërë! Qa shme vete? Me des bolu, që shtë ish lazëm? Pra, si se han si gjakovar i hisi drenicak. Qa shtë, me shkiri di gjysh. A, qkoj pra? Gëtë. Uani, babi janë zemëm. Tu. Që shme djali aslan djali, këmë, të të. Tu, babi. Aslan djali, uuuu.